Shpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Kështu shkruan kodi shqiptarve, i pari ligji shkruar i këtij vendi, këtu e më shumë se 5 shekuj më parë. Kështu si u thetanis të fjalimin e ti, Kryeministri Edi Rama në çelje të konventës ndërkombëtare të turizmit, që mbahet për herë të parë në Shqipëri. Për kreun e qeverisë ndryshime që ka pësuar turizmi në vënd, është i jarë zakonqëm dhe se Shqipëria që në sytë e botës shfaqe si vëndi krimit dhe i drogës i përket së shkuarës. Ju siguroj se ky që shikoni është i vërteti. Dërsa vëndi krimit, i mafjas, i drogës, i prostitutave, i plerave, apo të pastreve që flen rrugve, është pjesërisht një vënd të cilin ne kemi lën pas në të shkuarën dhe pjesërisht një vënd që e mban gjallë në retorikën e tyre dashakeqe dhe spekulante vëndas dhe të huaj. Kur në ndajnë vetëm pak dite dhe nga nisja e fushatës për zgjedhjet vendore, Rama ndau nga konventa ndërkombëtare e turizmit edhe lajmin se gjysma e parave të fushatës së 14 majit do të shkojë për mbjellje fidanësh. Parat e fushatës për regjira, për podiume, për mitingje, për mikrofona, për ndotje akustike do t'i vëmë në dispozicion të blerjes dhe të mbjelljes fidanëve. Dy javët e fundit do bëjmë ato që kemi bërë gjithmonë. Mbase do marrë në vendet e Evropës këtë model që gjysmën fushate ta bëjnë me zero carbon emission in political life. Në nisje të konventës të turizmit, fjalën e tyre mbajtën edhe sekretari i përgjithshëm i organizatës botërore të turizmit, Zurab Polo Likashvil, si dhe komisioneri Franz Timmermans, të cilët inkurajuan turizmin në qëndrueshëm në Shqipëri. Konventa ndërkombëtare e mjedisit mbahet për herë të parë në një vend të Ballkanit, ku pjesë janë 38 vende të botës dhe platforma e diskutimit do të zgjas 3 ditë.